Përshëndetje të dashur miq, sot do startojmë vështrimin psikologjik dhe me këtë do e nisim me më të mallën e kabinetit Rama 3, Elisa Spyropalin. Elisa Spyropali është ministrja e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Zonja Elisa Spyropali ka lindur në Tiranë me 15 mars 1983. Zonja Spyropali është angazhuar në politikë në vitin 2009 dhe aktualisht është deputete, nënkryetare e grupit parlamentar socialist, sekretare parlamentare dhe bashkëqeverisjen si dhe zëdhënëse kryesisë Partisë Socialiste. Zonja Spyropali më herët ka mbajtur dhe detyrën e drejtorit përgjithshëm doganave. Sa shumë përgjegjësi zonja Spyropali, nuk e di se si i mban. Zonja Elisa Spyropali ka në Instagram 34.600 ndjekës, çka bën dhe femër më të ndjekur nga Partia Socialiste në rrjetet sociale. Dhe jam i sigurt se ka shumë xhelozi brenda zonjave socialiste. Por, ndërsa atë ndjekin 34.600 persona, ajo ndjek vetëm 399. Prandaj kurioziteti jonë është që të dim çfarë personazhesh ndjek Elisa Spyropali. Le të hedhim një sy. Sigurisht që në listë i parë është kryeministri, pastaj kabineti Arben Ahmeta, Erjon Braçi, Erjon Velia, Dalina Ibrahimi, Bora Muzhaçi, Etil Lalgjonaj, Ulsi Maljaj, Mimi Kolleli e të tjerë. Madje ndjek edhe Sajmir Tahirin dhe pse ky i fundit dollët në burg. Gjithsesi duhet vlerësuar ky gest në fakt, nuk i ka bërë un follow si disa të tjerë. Por ajo që farë bje në sy dhe nga ka bërë përshtypje edhe neve dhe do t'ju bëjë përshtypje edhe juve sigurisht është se nga kabineti me sa duke të Lisa nuk i ka mje mardhënjët vetëm me ministrën brëndshëm Blendi Qucci. Pasi kuj fundit e ndjek e Lisën dhe ajo nuk ja varë. Që farë ka ndodhur midis Elisa Spyropal dhe Blendi Qucit, që Elisa në është mërzitor. Gjithashtu nga grati ish opozites Elisa duke që ka për zemër Rudina Ajdari, Nora Malaj, Majlinda Brekun, të cilën fakt nuk e bën as presidente, e me Sila Dodën. Asnjë grua tjetër nga opozita, Lisa. Ti edhe një nga mbrojtësit më të mëdha të grave. Ç'është ky diskriminim e bas partie? Të gjithë personazhet që ndjek Elisa janë persona publik. Me gishtat e një dore numërohen ata emra që nuk janë pjesë e politikës, medjes apo kulturës. Ku janë sjellësit e Elisa?